Me siguri keni dëgjuar për Balshaj, familje e madhe feudale e Shqipërisë Veriut, sundoi prej vitit 1360 deri më 1421 në Principatin e Shkodrës, në cilën rriti të bashkoi deri më 1385 një pjesë të madhe të territoreve shqiptare. Formimi dhe fuqizimi i Principatit së Balshajve ishte i lidhur me zhvillimin e vendit në shekullin e 14 dhe me krimin e lidhjeve ekonomike ndërkrahinore me një epiqendër në trevat e Shkodrës. Pas më një animit sundimit Bizantin, Tanzhuinve dhe shembjes perandorisë serbe më 1355, klasa feudale shqiptare mundi dilte në arenën historike si forcë politike tashmë plotësisht e pavarur. Bashkimi politik i tokave shqiptare në kuadrin e Principatit së Balshajve u ndërpre me vërshimet osmane dhe nga ana tjetër me ekspansionin Benedikas. Përfaqësuesit kryesor të kësaj familje në fazën e parë ishin Balshaj i parë deri më 1362 dhe tre djemtë e tij, Strazimiri deri më 1372, Gjergji i parë deri më 1379 dhe Balshaj i dytë deri më 1385. Në fazën e dytë dallohen Gjergji i dytë Strazimiri, më 1385-1403, Balshaj i tretë 1403-1421. Pinjollët e fundit Balshajve në mesin e shekullit 15, një si zotrues feudal në Shqipërinë e mesme bregdetare dhe si bashkëluftar Skënderbeu. Fillimisht feudal të vegjël, zotrues të fshatit Balez pranë Shkodrës, Balshaj i parë dhe tre djemtë arritën zgjeronin zotrimet e tyre duke përdorur dhunën ndaj feudalëve të vegjël dhe qyteteve tregtarëve, të cilëve u njohën autonominë, si dhe me anë aleancave e lidhjeve martesore. Ata përfshin zotrimet e veta zetë në qytetet Shkodrë, Drisht, Tivare, Budva, të cilat mbetën përthame territoriale e Principatës, gjatë gjithkohës së sundimit tyre. Pas vitit 1362, të tre vëllezërit bashkë sunduan pa u ndarë pushtetin, çka e bëri Principatin e Shkodrës një faktor politik e ushtarak të fuqishëm në periudhën e coptimit feudal. Shtiria e sundimit Balshajve drejt bregdetit, pushtimi Ulqinit dhe i tokave në jug Drinit, deri në Lezhë, mandej deri në Mat, shkaktoi konflikt me Ragusën e Venedikun, si dhe luftë me Karl Topin, sundimtarin e Durrësit. Mjafton kujtojmë betejën në Bregun e Matës, më 1364. Balshaj tra në konflikt edhe me feudal Boshnjak lidhur me zotrimet e Kotorit. Presioni i vazhdoi të rritej nga ana e fqinjve Boshnjak e mëtej serb, çoi në forcimin e aleancës së feudalëve shqiptar në trevat veriore, të kryesuar nga Balshaj. Kalimi i tyre nga ortodoksia në katolicizëm më 1369, me cilat au shkëputë në mënyrë të vendosur nga mjedisi politiko-kulturor i shteteve fqinj slav, i shërbeu për forcimit Principatit së Balshaj, duke u siguruar një mbështetje më të gjerë forcave politiko-shoqërore shqiptare. Në fillim të vitit 1372, Balshaj zgjeruan zotrimet e tyre në drejtime të reja, me anë martesash drejtim Shqipërisë Jugut, dhe duke përfituar nga dobësimi feudalve serb pas disfatës së betejës së Maricës në drejtimin e Kosovës, ku përfshin zotrimet e veta një varg qytete si Prizreni, Peja e tjerë. Në dy këto drejtime, Principata e Shkodrës ishte lidhur me anë tregtisë intensive të Kripës. Principata e Balshajve kishte arritur kulmin e fuqisë vetë me Balshën e dytë. Në Gjergjin e dytë Strazimiri, Principata e Shkodrës u nda në një pjesë jugore një veriore dhe filloi kështu ta të pjetë në saj. Me Balshën e tretë, sundimtarin e fundit, janë lidhur për pjekjet për i mëkëmbjen e Principatës Shkodrë në një luftë të gjatë me Venedikun në vitet 1403-1421. Këtë informacion ka publikuar Enciklopedia Shqiptare, po a është i mjaftueshëm? Të mos harrojmë se qendra qytetare në Arbrinë e Mesjetës funksionon të në bazë të vetë administrimi. Ato kishin statuset e tyre qytetare në të cilat përcaktohesh mbarvajtje politikës qytetit, përkatësit juridike dhe atributi apo detyrimet përkundrejt perandorit. Si pas forumit shqiptar, është shumë e vështirë të përcaktohet saktësisht origjina e Balshajve. Shqiptar, slav apo vle, çfarë ishin në të vërtetë? Ka disa studiues që i lidhin me familjen fisnike franceze de Baux si relike kryqëzatave, fakti se ata u lidhën tërësisht me botën serbo-malazeze, si fillim, edhe si dëshmi e parë janë të gjithë emrat ortodoks me origjinë slave. Dëshmi e dytë janë lidhjet martesore me Vukasim Mjavçevic, Lazar Bejanovic,
Balshaj III, djali i Elenës Serbe, u konvertua në ortodoks dhe filoserb, e vdiq në Serbi tek daja Stefan Lazarević, duke i lënë tokat në trashëgi. Fuqia e Balshajve lidhet padyshim me Stefan Dushanin dhe në tërësimet dinastinë e Nemanjidëve. Balshajt fetarisht është vështirë të përcaktohen, sepse ata përfaqësojnë tre besime. Djali Balshaj i parë konvertohet në katolik më 1368, çka do të thotë se ishte ortodoks, ndoshta më përpara në origjinë katolike, por pas 4 dekadash rikonvertohen ortodoks pas ndikimit të Jelena Dejalovic. Nga ky moment i gjenë dy besime për të përfunduar në islam. Feja e tyre nuk përbëndojnë dëshmi etnike të qartë, për faktin se ata njohën tre besime, si kurse Skënderbeu, si do qoftë. Feja është një element i rëndësishëm, por jo vendimtar, në përcaktimin e etnisë shqiptare. Gjithsesi, tokat shqiptare në veriun e Arbërisë ishin në sundimin e Stefan Dushanit. Feodalet shqiptare të pakënaqur nga pushtimi serb, sepse u ishin ndaluar vetë administrimet e përhershme lokale, herë pas herë bënin kurëngritje kundër sundimtarit serb. Në mesin e shekullit 14, Shqipëria kishte disa familje të mëdha feudale. Familjet më të mëdha ishin Topiaj, Balshaj, Dukajinët, Kastriotët, Muzakaj, të cilat formuan principatat e tyre. Principatat shqiptare ishin ajo e Durrësit, e Shkodrës, Muzakajve e tjerë. Principatet e Durrësit u formua gjatë viteve 1356-1359. Qendra ishte në Durrës dhe shtrej nga Lumi i Madh deri në Lumi Vjosa. Në kryet principat ishte feudali fuqishëm Karl Topia dhe quhej princi i Shqipërisë. Vasalët e tij ishin edhe këto familje feudale: Muzakajt, Matrangajt, Shkurajt. Karl Topia shtriu ndikimin përgjatë viseve bregdetare nga Kepi Rogoni deri te Lumi Seman në jug. Si rezultat i luftrave me principatat fqinje të veriut të ajo u coptua, ndërsa principatet e Shkodrës u formuan njëkohësisht me principatet e Durrësit, ajo u shtrin tokat e veriut të Shqipërisë. Në kryet të kësaj principate qëndronte familja feudale e Balshajve. Në vitet 1360-1370, kjo principat u zgjerua në veri, ka territoreve serbe, kurse në jug deri në Lumin Madh. Principata e Balshajve ishte shumë e pasur nga taksat e imponuara të nënshtruarve. Lufta me principatet e Durrësit dhe humbja në betejën e Saorës e dobësoi shumë principatet e Shkodrës. Po kështu principata e Muzakajve përfshinte krahinat Berat, Mizekjer, Korç, Devol, Përmet, Skrapar, Tomoritës, Malakastër. Sundimtar më dëgjuar ishin Andrea gjatë viteve 1330-1370, Teodor Muzaka 1371-1389, ndërsa principata e Kastriotit e viteve 1389-1424 ishte principata më e rëndësishme nga çdo principat tjetër në Shqipërinë e Mesjetës. Ishte krijuar nga Gjon Kastrioti dhe mandej u vendos nga heroi kombëtar Gjergj Kastriot Skënderbeu. Gjon Kastrioti pushtoi vetëm dy fshatra dhe për një kohë shkurtër u bë mbreti i Shqipërisë Qendrore. Principatat e tjera shqiptare deri në mesin e shekullit të 14 ishin në sundimin e Pirot, Bullgar, Bizantin dhe Serb. Në vitet e 40 të shekullit 14, në Shqipërinë e Jugut nisën në jetë dy principata tjera, ajo e Zenebishëve të Gjirokastrës dhe Despotati Artës apo i Epirit. Principata e Zenebishëve shtrihej gjatë luginës Drinosit deri në lumin Kallamas, Delvin. Pjetër Losha ishte zoti tokave midis Pargës e Artës. Gjin Buashpata sundonte në Toli e Aranduji deri në gjirin e Korintit. Mos harroni edhe principatën e Dukagjinëve. Faleminderit.